Erdi në shtëpi për të gjetur qetësi, por në vend të saj mori diçka tjetër. Një person u godet me thik në pjesën e shpinës në oborrin e tij në Obilić. Konflikti në mes të kamarierit së pikmën 28 vjeçar dhe klientit afro 60 vjeç ndodhi për një arsye jo të zakonshme. Gjithçka filloi për një piper që viktima kishte kërkuar 28 vjeçari që punonte aty, e dyshohet se ky fundit e kishte vonuar shërbimin. Viktima e kishte goditur me kokë në hund, madje edhe e kishte fyer kamarierin. Të shtagja se entes të ndoj të marrë një qëndrim nga familjarët e viktimës, mirë po shtëpia atyre gjatë gjithë ditës ishte e mbyllur. Kurse këtë lajm jo të mirë për djalin e tij që është i dyshuari, Bedri Malaj e mori gjatë kohës sa ishte në punë. Sen, kur një tunë me kasë, asë nuk e dija ku më full mirë dita në herë me ta unë, se jë me thonë me post keqë, asë tonë asë gjallë, asë kërkush. Me të të dykush, në Obilić, që e ka ngunë zikon, një jetë vetë. A me në rukur. Heç për jetë se dërë. Ajtu ti të rëgaj se pse djali ti e kishtë sulmuar viktimin me nacionalitet sërbë? Ajo është në gjendje, mi a shorë nonën me thadoh shvirtin, ma më shvirtin merma, ma mirë se ma shorë nonë. Aja ka shonë në në tomë marë bukë, edhe që të kam fillu. Ka thonë, ajë ty be në dollë me thikë, me ro, me siguri, me pështu, po i ro, fati që s'ka mujtë mi janë gjirë thikë. Në anën tjetë e prënari lokalit i cili nuk pranoj të prononcohet para kamerës, të regoj se punëtori ti kishtë filluar punën një javë më parë. Ajë theksoj se 28 vjeqari kishtë aplikuar për vizë dhe brenda pak muajve, synon të largohen nga vendi. Viktima aktualisht është duke marrur trajtim në emergjencën e QKUK-s, derisa i dyshuari pas intervistimit me vendim të prokurorit është dërguar në mbajtje për 48 orë.